Qëndrimi ynë vazhdon me ju, e absolutisht është tani një moment teksa të gjitha këto drita dhe ngjyra që ne po dëshmonim deri pak momente më parë, sigurisht edhe muzika që i shtohet, t'i shtojmë edhe disa informacione pikante që i marrim nga kjo bota jon e madhe e zhurmshme globale mediatike, por sigurisht edhe rozë që kemi një interes shumë të veçantë për të ditur se çfarë ndodh me ta. Unë nuk e di sa për jush që janë duke dëgjuar tashmë apo që ndoshta të shohin këtë video janë fëmijë, personalitetesh apo celebrities apo kanë ndjerë në kurriz peshën e të paturit prindër në mos të famshëm, prindër me ca arritje në jetë dhe faktin që hera herës ata kanë ca rregulla, jo vetëm strikte, por ca rregulla të veçanta që shumica fëmijëve të tjerë ndoshta për hir të rastësisë, për çështje fati apo për çështje mendësie nuk i ndjekin. Le të ndaj me ju disa rregulla strikte që të famshmit ndjekin për të edukuar fëmijët e tyre apo të sa fiksime që kanë për gjatë rritjes së tyre. Nëse i lënë me trauma më pas, mbetet për t'i diskutuar psikologët, e cilët paktën vitet e fundit kanë bërë me dije që shumica prej nesh, mos të themi një 99% që mirë, kemi goxha trauma të pashëruara fëmirie, por që kemi vetë në dorë t'i japim një dorë të mirë për t'i shëruar dhe për t'i mbushur ato hendeqe e ato bëshllëqe që ndoshta jo nga dëshira e keqe apo nga e menduari i thellë kanë rastisur dhe kanë rezultuar që mos t'jen qelësi kyçi suksesit të rritjes tonë. Por le të shohim e le të dëgjojmë se çfarë bën për shembull Kylie dhe Travis Scott. Fëmijët e tyre në fakt e famshmja Stormi apo emri i djalit që u mbajt i fshehtë për shumë kohë, duken të çuditshme, por Kylie nuk lejon që vizitorët në shtëpinë e çiftit të futen pa në shkruar një kontratë e cila nëse thyhet ka një vlerë dëmshpërblimi prej 10 milion dollarësh. Pra të gjithë ata njerëz, qofshin familjar apo dhe njerëz të afërt, familjar jo nga The Kardashians, por ndoshta në një kushëri apo shoqëri apo njerëz që vizitojnë familjen e tyre, nuk mund të futen pa në shkruar këtë kontratë që është kyçe për sa i përket sigurisë dhe fshehtësisë apo privatësisë që ata duan të ruajnë për familjen e tyre. Ndërkohë nuk mund të, nuk është detyrimisht e palejuar që të fotografohen fëmijët apo as më tepër të postohen në rrjetet sociale pa aprovimin e saj. Mirë, do të ishte interesante të bënim një gabim të tillë, të bënim një foto fëmijëve të Kylie Jenner dhe paguanim një job të majë me 10 milion dollar. Cardi B dhe Offset, të dy rapperët e njohur, të cilët janë bërë dhe prindër, ajo deklaron se fëmijët e saj zot kanë nevojë të luftojnë ai sport sa çajo ka bërë për të arritur gjërat e tyre, por sigurisht në këtë mënyrë ata kanë gjetur një tjetër formë se si të kompensojnë të gjitha gjërat që duan, për shembull nëse ata duan lodra apo duan të dalin apo duan të plotësojnë disa nga dëshirat e tekat e tyre. Cardi B dhe Offset, më shumë Cardi sepse është edhe më e përfshirë në rritjen e tyre, i detyron, le të themi, thonë se ata që të bëjnë disa punë shtëpie. Gjithashtu ajo nuk ka një dado në shtëpinë e saj, duke deklaruar se nuk e shikon dhe nuk e ka parë asnjëherë të nevojshme faktin e të paturit një dado që të rrisë fëmijët e saj apo që ata të mos mësohen me asnjë punë shtëpie. Gjithashtu, materiali i saj muzikor WAP, që është një këngë që ka goxha fjalor të rënduar për moshën e fëmijëve të Cardit, është i ndaluar në shtëpinë e saj. Për të luar më pas tek një çift tjetër, të cilët kanë 4 fëmijë së bashku, bëhet fjalë për Kim Kardashian dhe Kanye West. Tashmë nuk janë më çift, por çifti që ka 4 fëmijë. North është më e famshmja dhe së fundmi nuk është e famshme vetëm në TikTok apo në videot që ajo poston së bashku me nënën e saj Kim Kardashian, por është në qendër të vëmendjes për faktin se ngjason pak më shumë me Kanye për deklaratat e saj të pamenduara dhe shumë të sinqerta. Për shembull, në disa video teksa Kim bën një reklamim të driving license, që është material muzikor i Olivia Rodrigo, ajo thotë që ti nuk e ke dëgjuar kurrë këtë këngë, edhe shpeshherë e kritikon dhe e gjykon për mënyrën se si Kim flet teksa bën reklama. Për shembull, thotë ky nuk është zëri yt i vërtet, ose teksa del me tezet e saj ka gjithmonë një reagim tepër të ftohtë dhe një gjykim goxha më të matur për sa i përket moshës së saj. Në mimikat e fytyrës dhe
në mënyrën e perceptimit dhe reagimit përkundrejt situatave momentale ngjasson shumë me kanin dhe kjo e ka bërë mjaft famshme fundi. Por për të kaluar tek disa detaje në familjen e tyre, ata nuk janë të lejuar të përdorin teknologji përveç se të shohin televizor, ndërkohë nuk mund të përdorin fjalën i shëndosh në këtë familje. Pra fet, fjala fet është e ndaluar. Ngjyra pink gjithashtu është një ngjyrë e cila pothuajse nuk përdoret as pak, është deri diku e ndaluar në familjen Kardashian. Kardashian West, paktën për katër fëmijët e tyre. Nëse ata duan të bëjnë fotosesione që Kim i duhet të publikoj për çështje marketingu, ajo gjithmonë ju jep në këmbim ëmbëlsira dhe shumica e fotove të fëmijëve të saj janë me ëmbëlsira në përduar për gjatë fotosesioneve. Ose një tjetër detaj është fakti që nëse atyre duhet të shkojnë në shkollë, sigurisht që ju duhet të shkojnë çdo ditë, por nëse ndonjë ditë të caktuar nuk kanë dëshirë, mund të lyhet. Për shembull, North mund të lyhet ose mund të përdorin make-up-et e Kim për të shkuar në shkollë. Nga ana tjetër kemi një familje goxha të madhe dhe të sjeruar, Angelina Jolie dhe Brad Pitt, cilët as këta nuk janë më një çift, por kanë 6 fëmijë së bashku. Fëmijët Angelina Jolie dhe Brad Pitt kanë studuar në shtëpi, me leksione të marra në shtëpi, pra nuk frekuentojnë një shkollë. Dhe një tjetër fakt që mua më ka bërë shumë përshtypje është që ata nuk janë të lejuar të shohin të rritur që qajnë. Kjo për faktin që nuk duan që të depresionohen ndoshta ose të ndjejnë empati dhe të ndjejnë emocione të tilla të forta siç është të qarit apo të ndjejnë keq, por e rëndësishme që nuk lejohen të shikojnë të rritur duke qarë qofshin në film apo kudo. Nuk e përdorin shumë anglishten si gjuhë të komunikimit në shtëpinë e tyre, duke qenë se duan që të jenë më të integruar, duke qenë se edhe katër prej fëmijëve të Angelina dhe Brad Pitt janë në nacionalitete ndryshme, duke qenë se janë të birësuar, por për çështje zhvillimi dhe kulture dhe dëshire për të mësuar sa më shumë, ata përdorin gjuhë të tjera teksa mësojnë dhe luajnë me njëri tjetrin dhe rriten sigurisht, siç janë rusishtja, frëngjishtja, italishtja apo edhe gjuhë të tjera të veçanta, vietnamisht ose gjuhën që përdoret në Kambodxha. Gjermanisht gjithashtu është një tjetër gjuhë që i përfaqëson në komunikimet e tyre të përditshme. Duhet të jenë aktiv në zhvillime të ndryshme apo në aktivitete të ndryshme që kanë bënë me zhvillimin e personit, me zhvillimin personal, me zhvillimin individual, por sigurisht edhe me të qenurit aktiv në jetën sociale. Jo në rrjetet sociale, në jetën sociale, siç është të kërcyerit, të kënduarit, puna në grup e të tjerë dhe hosting në parties. Kjo është gjë interesante, do shtoja. Një tjetër çift i famshëm i Hollywoodit, që tërheq vëmendjen me mënyrën se si lisin fëmijët e tyre, janë Mila Kunis dhe Ashton Kutcher. Dy fëmijët e tyre e kanë të ndaluar që të hanë sheqer, nuk mund të zgjedhin veshjet e tyre, pra çdo ditë çifti përgatit mënyrën se si do t'i vesh këta fëmijë, duke mos ju lejuar dhe ju dhënë mundësinë që ata të zgjedhin vetë se çfarë donin të vishnin. Si edhe nuk ju bën dhurata për krishtlindje, për faktin se nuk duan që prindërit këta fëmijë t'i shohin në mënyrë materialiste, apo fund vitin t'a shohin si atë formë për të marrë dhurata dhe të shndrohen me perspektive dhe pikpamje materialiste. Mirë, format e të rritur fëmijëve janë të ndryshme dhe të shumta, por këta të Hollywoodit kanë këto të veçantat e veta, ishë herajrës, se i komentojmë ne nuk bëjmë asgjë të keqe. Hey guys, it's Ava Max. I'm Fiesta. I'm Bobby Cat.